Ndërsa një pyetje tjetër thotë selam aleikum, kam një pyetje për ju, një profesor në Universitetin e Prishtinës, pra thotë është sociolog. Në shkrimet e tij ka thënë se Islami si fe hyjnore nuk qëndron, nga se asnjë autoritet intelektual nuk thotë se çdo gjë që është në Islam është direkt nga Zoti. Allahu ju shpërbleft. Jo, s'është e vërtetë kjo, është domethënë pikërisht faktikisht këtë rast që sociologu ka folur për një temë që nuk e njeh mirë. Të gjithë njerëzit, jo muslimanë, të gjithë njerëzit, domethënë përveç një pakicë të vogël, e konfirmojnë Kur'anin si libër Zotit. Gjithë. Edhe këtu në të muslimanët, duke filluar që nga teologët, domethënë ekspertët e shkencave islame, dhe të besimtarit më i thjeshtë, të gjithë kanë bindje të paluhatur. Jo 100%, po 1.000.000%, se Kur'ani është fjalë e Zotit. Këtë është shko mu si e më thonë se nuk ka asë një farloj të më thonë argumenti se feja islam është hyjnore, pa të që nuk e konstaton se nuk e ka për kundra, si Kurani është fjallë e Zotit. Edhe burimet e feja islam janë Kurani dhe porositë profetike të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Edhe këtu, gjithashtu të thotë, nuk ka kontestim. Se këtu edhe të Kurani, edhe të hadithi, përveç aspektit besimor, për ne muslimanët kemi edhe aspektin shkencor. Për shembull Kurani që kemi sot në duart tona, do të ky Kur'an në këtë formë transmetohet në mënyrë gojore që nga hafëzi i Zotit, shekullin 21 sipas linjës së Isa autorizam ose shekullin 15 sipas hijrit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam deri te Muhamedi sallallahu alajhi wasallam me zinxhir pa ndërprer. Edhe jo vetëm një zinxhir, po me qindra dhe mijëra zinxhir transmetuesish. Që kjo është aspekt i shkencor që e dëshmon në praktikë se ky Kur'an është i njëjti Kur'an që është lexuar në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. E njëjta është edhe puna e profecive profetike. Edhe aty kemi na të gjitha porositë. I kemi me zinxhir transmetuese që nga Muhamedi deri te autori i përmbledhjes së haditheve të tija, siç është Imam Buhariu ose Imam Muslimi edhe të tjerat që tash mos tim ti përmendin se kjo është temë, domethënë akademike shkencore, edhe është ka të bën me një detaj profesional të cilin domethënë mos e jetë nuk mund ta kupton. Kështu që edhe kjo është argument shkencor. Bile do të kret bota i e shef me miradi dhe me një pëlqim tema ose të madhe këtë metodologjinë që e përdorin dietarët e hadithit në do të vërtetimin e këtyre zinxhirëve të transmetuesve të haditheve. Me admirim të madhë, më ata thënë se kjo është e pazakon, kjo se eksiston askon për është e muslimanë. Dhe për këtë shkak, kjo teoria të sociologit nuk qëndon në asë një formë, asë në aspektin dogmatik që kemi në vesinë, po asë në aspektin shkencor. Për kundë dhe zi, kjo të regon ignorancën e madhë, të thellë, fatkesisht, të këti sociologit i cili dhe që ka në mëdhën, kësisht out, pre asaj, në mëdhën që e thënë. Sepse edhe orientalistët e mëdhej botënorë, musliman, jo musliman, madje edhe islamofob, nuk kanë kontestuar domethënë se Kurani është hyjnor. Por kanë ardhur kanë kontestuar parimet e Kuranit për shembull. Dhe janë mundur të gjejnë këtë sekundë thonje mes ajetit dhe ajetit dhe të demantojnë ato. Dhe në fund gjithë ato orvati dyre kanë dështuar se të gjitha është domosdoshmë përgjigje dhe madje pa pas raste kur shumë domethënë prefte misionar edhe orientalistë që janë mundu të gjenë kundërthonjën në fenë islame, në fund përfundimi atë i hulumtimi dhe asaj orvatja dhe asaj lodhje, nuk ka shkaktuar demantimin e Kur'anit, por ka shkaktuar që ata vetë janë bo musliman.